Nesër do të shënohet ditën e njëjtë pikërisht një muaj nga rasti i parë i shënuar me koronavirus në Shqipëri. Për të bërë një analizë të situatës përgjatë këtij muaji, por sigurisht edhe për të mësuar se çfarë pritet të ndodhë në vijim, kam në lidhje të drejtë për drejtë zonjën Ogerta Manastirliu, ministren e Shëndetësisë. Zonja ministre, përshëndetje, faleminderit që u bashkuat në Radio Televizionin Ora në këtë intervistë. Përshëndetje gjithëve. Ne jemi njohur në ditët e fundit me një lëkundje të kurbës sa i përket rasteve të prekurve me COVID-19, i referohem ulje ngritjes së ditëve të fundit. Por nga ana tjetër ka edhe një tregues që është shpresdhënës, ai numrit të shtruarve. Si mund t'i analizojmë këto dy elementë? Atëherë, të dy elementët shkojnë në përpjesëtim të drejtë me njëri tjetrin, pasi kurba e rasteve pozitive është tashmë në një situatë e cila vlerësohet si një kurbë epidemiologjike e qëndrueshme. Pra do të thotë që ne jemi shmangur asaj valës së madhe e cila do të na shkaktonte problematika edhe në sistemin shëndetësor, por tashmë jemi në një ecuri të qëndrueshme, referuar rasteve të zbuluara në 4 ditët e fundit. Sigurisht që është herët ende për të folur, pasi situata është dinamike. Si mund të them me siguri që në spitalin infektiv dhe në spitalin Shefqet Ndroqi, fakti që sot kemi një situatë më të qëndrueshme me pacientët të cilët janë spitalizuar dhe me ata të cilët kanë dalë nga spitali në gjendje të shëruar, mund të themi që janë pra të zëna dhe është një situatë inkurajuese, por ende duhet pritur me shumë durim. Ajo që parë është rëndësishme është që e gjithë rezistenca e bërë ka funksionuar, masat kanë funksionuar, por betet ende për të parë se si do të vijohet puna në teren përsa i përket hetimit epidemiologjik, pasi duhet thënë që asgjë nuk zhduket në asgjë, por transformohet. Pra do të thotë që të gjithë ekipet e shëndetësisë janë në teren për të hetuar nga pikpamja epidemiologjike sa më shumë raste të reja dhe gjithashtu kontaktet e tyre, sepse vetëm në këtë mënyrë ne mund të kufizojmë pikërisht shpërndarjen e infeksionit. Pra, sa i përket hetimit epidemiologjik, deri më tani, Komiteti Teknik i Ekspertëve është shprehur se nuk e shef nevojshme të ndryshoj strategjinë e testimit, pavarësisht se opozita në ditët e fundit dhe vazhdimisht është shprehur për të bërë më shumë teste. Çfarë vendimi do të merrni në ditët në vijim? Para duhet të theksoj dhe njëherë që nuk është ministri apo qeveria që merë vendime për testimet. Janë ata të cilët vlerësojnë këtë punë dhe janë ekspertët e strategjisë që kemi ndjekur që në fillesat e luftës kundër COVID-19, të cilë sigurisht kjo luftë për ne, pra për ekspertët të cilët janë pjesë e Komitetit Teknik, nuk ka filluar në datën 9 kur është zbuluar rasti i parë, por ka filluar hershëm që në fund të muajit janar. Komiteti ka vlerësuar çdo moment në mënyrë shumë serioze dhe ne kemi ekspert shumë të mirë në vendin tonë dhe falë këtyre ekspertëve dhe masave që ka ndërmarrë qeveria, jemi sot në një situatë ku spitalet tona nuk janë të mbingarkuara, ku ne kemi mundësi të trajtojmë të smur pa patur vështirësi nëse do duhet që t'ja ofrojmë një njeriu ndihmën apo dikujt tjetër, dhe kjo fal punës dhe strategjisë që kanë ndjekur pikërisht ekspertët edhe në kuadër të testimeve të popullatës. Dhe duaj që të mos keq kuptohen qytetarët dhe mos bien pre e dezinformimeve ndonjëherë apo ekspertëve të cilët duan të hiqen si ekspert, por të besojnë tek qeveria dhe tek ekspertët e vërtetë që e kanë përgjegjësinë dhe kanë gjithashtu edhe udhëhiqen, po themi, nga ndërgjegjja profesionale në këtë proces. E ka thënë dje Komiteti Teknik i ekspertëve që strategjia që ata kanë ndërmarrë është një strategji e mirë përcaktuar, synon të identifikojë rastet, t'i ndjek ato dhe të ndërprezë zinxhirin e infeksionit, dhe nisur nga të dhënat që ata kanë deri më sot, nuk e kanë rikonsideruar ndryshimin e strategjisë. Por ne, si qeveri, jemi të gatshëm që nëse Komiteti Ekspertëve kërkon të ndryshoj këtë strategji për efektet të cilat mund të pasojnë në të ardhmen, ndryshimi i strategjisë të testimit, të dalje e testeve të reja, testeve të shpejta, apo studime që mund të kryhen në teren, pa tjetër që ne do të jemi të gatshëm, të mbështesim dhe të ofrojmë të gjithë kapacitetet e nevojshme
në sistem. Pra ju vetë nuk e shihni të nevojshme që të kryen më shumë testime, sepse llogaritur në numrin total të përgjithshëm, deri më sot janë kryer 2989 raste dhe me një mesatare të përgjithshme në ditë i thon afërsisht rreth 96 teste. I kemi kapacitetet për më shumë? Po, ne patjetër i kemi kapacitetet për më shumë, ashtu siç e thash, numrin e testeve nuk e vendos askush nga lart, numrin e testeve e vendosin epidemiologët, e vendosin strukturat tona të urgjencës kombëtare, strukturat tona të spitaleve, të cilët vlerësojnë dhe testojnë. Pra, se ato kanë nevojë për të testuar më shumë, të gjithë kapacitetet janë. Ata vlerësojnë se kush testohet, si testohet dhe kur testohet. Zoja Ministre, sa kite jemi në pritje? Ju keni deklaruar më herët se keni bërë një porosi prej rreth 10.000 prej tyre, ndërko jemi në pritje edhe të një pjesë tjetër nga OBSH-ja. Kitet, ne furnizohemi në vijimësi me kite, kitet vinë edhe dje kanë ardhur, edhe sot vinë, edhe nesër do të vinë, furnizime pritet të vijojnë, kitet nuk janë një... Nuk përbëjnë asnjëherë dhe s'kan përbërë ndonjëherë një problem, për kundrazi, nuk kemi patur e vetmi qëllim madhor që ne kemi në këto momente, është që neve të kemi cilësi në analizat e kryera. Dhe këtë cilësi e ofrojmë në përmjet laboratorit të virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik dhe gjithashtu edhe në laboratorit e tjerë që po hapim, si që është ai që sotës dhe mëtej do të hapim dhe në Spitali Shefqet Ndroqi. Dhe më besoni, kjo është një punë e madhe që është duke realizuar, nuk është e lehtë që të hapësh laborator të certifikuar me parametra sigurie, pasi të bëjmë me jetë njerëzish, kemi të bëjmë me vendosje diagnoze, nëse bëhet një analizë dhe del falsë negativ apo falsë pozitiv, ka shumë problematika që pasojnë ato, prandaj nuk duhet që të shpërqëndrohemi nga ky objektiv i rëndësishëm që ne kemi si punonjës të shëndetit publik, pra që ne të garantojmë kualitet në diagnostikimin e COVID-it. Sigurisht që Ministria e Shëndetësisë për gjatë kësaj periudhe të pandemisë, e cila ka gjunjëzuar në fakte dhe shtete me kapacitete më të forta se Shqipëria, ka treguar se ka menaxhuar mirë situatën, këtë e tregojnë edhe shifrat, por doja t'ju pyesja për një kritik të opozitës sa i përket disa tenderave që ka bërë Ministria e Shëndetësisë, katër prej tyre më konkretisht. Zonja Ministre, përse nuk bëhet transparencë në mënyrë që të mos lindin edhe keq kuptime? Para dua që të them që për sa kohë opozita i është drejtuar organet prokurorisë, unë respektoj maksimalisht këto organe dhe do të presë dyshim që të ketë një hulumtim dhe një hetim të tyre dhe më pas do të flasë përsa i përket akuzave, besoj që këto akuza jo vetëm që janë të pa nevojshme sepse janë totalisht në vazhdo në shpifjeve të radhës, për të hedhur balë dhe për dëmtuar punën e institucioneve, duhet kuptojmë diçka, është mirë që opozita ta heqi maskën e hipokritit, deri për para pak kohë shankohe i dhe thoshte mjekët nuk janë të mbrojtur, nuk kanë maska dhe nuk kanë veshje, dhe tani ankohet që pse qeveria po i pajis me maska dhe veshje, që sigurisht do të blihen me procedura publike. Asnjë procedurë nuk është e fshehur, është bërë në bazë ligjit, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale është e hapur që të vënë dispozicion të gjithë organeve hetimore, të gjithë dokumentacion. Do t'i publikoni këto tendera së shpejti, do të thotë? Dokumentet e tyre? Do t'ishet procedura si pas legislacionit në fuqi. Ligji dhe vetëm ligji. Edhe një pyetje të fundit, sa i përket të dhënave që janë analizuar ditët e fundit, ka një lloj optimizmi, kështu që një pyetje e fundit është se kur do të mund të lehtësohen në një farë mënyrë masat parandaluese për përhapjen e koronavirusit? Nëse mund ta kemi një parashikim. Duhet të jemi shumë të kujdesshëm dhe ne do të tregohemi shumë të kujdesshëm edhe në hapjen e me pikatore, siç është thënë, të masave. Është duke u bërë një vlerësim i kujdesshëm i hapjes së masave, e cili do të pasohet gjithashtu me masa të reja që do të vendose në kuadër të ruajtjes dhe sigurisë së shëndetit të qytetarëve. Pa dyshim që plani është i aktualizuar, por është dinamik dhe
do të ketë në mbështetje të tij pra gjithmonë shifrat dhe statistikat të cilat ne na duhet që t'i kemi më përpara se të të japim pra këto verdikte. Pra, ditë pas dite duke vlerësuar se si do të shkojë truria e kurbës, se si do të jetë fluksi në i pacientëve të spitalizuar, se si do të jetë të i gjithë pra mbarvajtja e sistemit shëndetësor dhe mbi gjitha se si do shkojë pra e curia e kurbës epidemiologike, ashtu do të vendoset edhe hapja e masave. Por dua të them që edhe kjo hapje e masave do të jetë si, si rjedhoj e vendimeve të Komitetit Teknik të ekspertëve të cilët vlerësojnë dhe rekomandojnë pikërisht hapjen e masave dhe se si është strategjia e hapjes së tyre. Pasi çdo plan i cili ne, që ne po realizojmë bazuar në të dhëna dhe gjithashtu dhe në projekcione. Ne duhet që, sidomos në këto moment, të jemi shumë të kujdesshëm dhe me seriozitet maksimal të vlerësojmë çdo moment. Faleminderit edhe njerëz zonja ministre që u bashkuat në Radio Televizionin Ora. Faleminderit. Ju uroj punë të mbarë në vijim. Ishim me ministren e shëndetësisë zonjën Ogerta Manastirliu për të analizuar të dhënat e një muaji nga prekja pra nga personi i parë që është prekur nga rasti i parë që është zbuluar në Shqipëri me COVID-19.